Përshëndetje miq, mirë se vini. Jemi në intervistën e mbrëmjes. Do të ndalemi pak ndoshta për shkak të vëmendjes që ka marr diskutimi i gjatë e i fortë për reformën drejtësisë, kush kalon njëherë vëmendjes edhe çështje të karakterit nënkombëtar, siç është ajo e zhvillimeve në Turqi ku padyshim që një faj lidhje duam apo s'duam e kemi, duke pas parasysh edhe partneritetin që shpesh e shohim edhe politik, por edhe gjeografik dhe historik me Turqinë. Ka pasur zhvillime shumë të rëndësishme atje, vazhdojnë ende sot, ka pasur zhvillime tjera interesante, pas generalve, gjykatësve, tani është rradha edhe e gazetarëve që të përfshihen në arrestimet për post grushtin e shtetit mbetur tentativ. Do të diskutojmë me njerëz shumë mirë të zhvillimeve në Turqi, është edhe autori dy librave që i kushtohen tërsisht, pa i përkthues, i dy librave shumë të rëndësishëm që vijnë nga një prej teologëve më të rëndësishëm turq dhe studiuesve turq, është njerëz shumë i mirë pa i zhvillimeve turke, është Edvin Cami, studiues dhe pedagog në Universitetin e Durrësit. Mirëseherë zotit Cami, faleminderit. Mirëseherë gjithë. Në fakt, nështë ta i hyra pak gjatë për ta shpjeguar, por mund ta konsiderojmë një zhvillim shumë të rëndësishëm dhe që mund të sjellë pasoja të rëndësishme për Turqinë në grushti në tentativë i shtetit. Patjetër që është një nga zhvillimet më të rëndësishme, në fakt do ta shihja në vazhdimësi të asaj çfarë ka qenë duke ndodhur gjatë gjithë kësaj kohe. Nuk do ta shihja të shkëputur nga pjesa tjetër e zhvillimeve në lindjen e mesme, Siri, Irak, Libije tjetër kund. Vazhdim është Turqia? Egjipt, pa tjetër, është pjesë e asaj trazire atje. Turqia ishte pika, le të themi, më stabil, u bë një përpjekje për ta trazuar edhe atje. Ishte një tentativë për të thyer një port mes asaj çfarë po ndodh, pra matan Turqisë dhe Evropës, pra perëndimi dhe në një farë mënyrë asaj lindje që duket vazhdimi është një lindje mesme që vazhdimi është prodhon konflikt. Për të vendosë një port mes Turqisë edhe perëndimit nuk është në vështirësi, ajo praktikisht ekziston, ndoshta për të lartësuar pak dhe më shumë murin, dhe njëkohësisht për të vendosë një port edhe mes Turqisë dhe pjesës tjetër të lindjes, mesme, po themi që gjatë qeverisjes Erdoganit, ishte afruar disi. Erdogani që është në fillim, kur me atë batutën apo shprejën e famshëm One Minute u përball me presidentin e Izraelit dhe tërhoqi vëmendjen në lindjen e mesme, tregoi se do t'i hidhte sytë atje ku qeveritë e mëhershme turke para tij, kryesisht laike, pra nuk i kishin hedhur sytë. Pranvera arabe u ndërtua në një farë mënyrë nga shoqëritë e atjeshme duke pasur si model edhe Erdoganin dhe qeverisjen e tij deri në atë kohë, jo këtë tani. Erdogani u prit mirë në ato vende kur shkoi të vizitonte pas pranverës arabe në Egjipt, në Tunizi. Dhe kjo krijoi shqetësime qysh atëherë. Pastaj në vazhdimësi, ndërkohë që pranvera arabe duke përjashtuar Tunizinë në vendet e tjera u rrëmbye. Stabiliteti u rënua totalisht dhe Turqia gjithsesi mundohej që të kishte një marrëdhënie të caktuar me ato vende që ndoshta perëndimit nuk i pëlqente, sepse është një po themi, përplasje sferash interesi, duke filluar që nga Rusia e deri tek Shtetet e Bashkuara dhe Perëndimi, dhe Turqia ndoshta kërkonte një rol aty që u dukej e tepërt, dhe në këtë kuadër, pra në vazhdimësi qoftë nga brenda, përmes asaj elitës laike, po themi që në vazhdimësi ka thënë që punë kemi ne atje, që na hynë ne në punë lindja e mesme, s'kemi gjëra të tjera për të marrë, dhe po ashtu edhe një përpjekje konstante nga jashtë për ta cenuar, po themi, stabilitetin e vendit qoftë duke mbështetur hapur grupe që Perëndimi njehte si terroriste, si Partia e Punës e Kurdistanit, e punëtorëve, grupe marksiste-leniniste që veprojnë të armatosura. Jo thjesht për të drejtat e popullsisë kurde, por me qasje ideologjike për revolucion proletare, diun çfarë. Sure, sure. Këto grupime u mbështetën hapur, por ashtu interesat e Turqisë në Siri dhe në Irak u cenuan përmes mbështetjes së segmenteve
të tjera të njëjtit grupim që vepron dhe në Turqi, dhe grushti shtetit ishte, ndoshta unë do thosha, nuk po them që ishte i organizuar edhe ai nga jashtë, por në një farë mënyre ishte në interes të gjithë këtyre... Pra, ndaj u hodhën dyshime për originalitetin e organizimit, se mos ishte një shpikje e vetë Erdogan për të krijuar precedentin për të goditur kundërshtarët? Po, ishte e logjikshme që kjo do të mendohej, duke pasur parasysh që grushti i shtetit nuk pati sukses, dhe pas kësa i erdhen edhe një numër i madh lëvizjes, arestimes, goditjes, ishte e kuptueshme që edhe kjo do t'hidhej në tryezë, është një dyshim, po themi, deri diku i arsyeshëm, por duhet të kemi parasysh edhe që kur futesh dhe shikon në holësi, duket praktikisht i pamundur për arsye sepse kemi një numër të madh ushtarakësh lartë, të cilët nuk mund të pranojnë aq lehtë, që mbi 1000 ushtarak të lartë që pranojnë të bëhen pjesë e një skenari, të përgatisin me vetdije një grup shteti të dështuar dhe pastaj pon kuadrin e skenarit i duhet të shkojnë dhe në gjyqë, të përballen edhe me ligjin për tradhtin ndaj Adheut e diun çfarë. Kënë qenë objektivi i sulmit të Erdogan në kuptimin e improvizimit të një grushti shteti, pra gjitha general, ata gjukatës, ata njerëz cilë që quen edhe ndoshta mbështetësit të gyllen, të ishin të përfshirë në këtë skenar, pra mund të kënë qenë shumë pak ata që e kanë organizuar, por të tjerë mund të jenë kënë qenë sunimi. Për të ndërtuar një bombë atomike duhet, po themi, uranium. Dhe duhet në një sasi të caktuar, jo më pak. Që do të thotë, që për të bërë një grup shteti, duhet një numër i caktuar generales. Një pjesë e tyre, emrat e tyre janë publik dhe dëshmit janë publike që ata kanë qenë të angazhuar. Mund të ketë dhe tjerë që mendohet se janë të angazhuar dhe ata mund të jetohen, apo dinu se, por ajo pjesë që ka qenë angazhuar është publike, të logarisim vetëm që po të shikojmë disa holësi të natyrës teknike, këta kanë porositur, për shembull, vetëm për në Stambol, diku, rreth 10.000 paketa ushqimore për grupin e ushtarve që kishin angazhuar me vete, vetëm për një vakt të caktuar. Pra, do të thotë që bëhet fjalë për një numër të madhë ushtarakës, cilët arrin kapin edhe shefin e shtabit përgjithshëm dhe izolojnë. Dhe do të thosha që nuk mund të bëhe kjo pa një numër të madhë generalës. Pastaj, për te i këti numërit madhë, nëse do të ketë edhe tje që s'kan asë një lidhje, apo akademik, gazetar, dijun çfarë që qeveria mund të shfrytëzoj si mundësi për t'i goditur dhe ata. Edhe kjo është e mundur. Por grushti shtetit duket se ishte i vërtet dhe ka pak gjasa, do thoshe më për mënyrën e shtyrjes dhe të organizimit që të ketë qenë thjesht një skenar. Ndo së të ne në Shqipëri i kemi të leta t'i besojmë disa gjëra, dhe sidomos i keni dëgjuve dhe thashe themet që përfliten e të thua në ndhe e këtejnë, ndo së të në formën e një PR-i të paguar, e mba një mëndon kur Ramiz Alia në vitet 90 dërgoj Sali Berishën për të bërë partin demokratike, pas taj hyri dhe në burg për të bërë skenarin të besusëm, njëzit të ne i besojnë këto. Por nuk është ta që thjesht që të pranohen këto gjëra. Dhe sidomos kur flasim për Turqinë, kemi parasysh që jo vetëm qeveria, jo vetëm partia në qeverisje, por edhe opozita është në krah të qeverisë, mori seriozisht kryeshin e shtetit. Kemi edhe tre parti opozitare parlamentare, duke përfshirë një numër të madh partisë jo parlamentare, të cilat në Turqi nuk janë të vogla, janë 90% sepse i tillë është kufiri. Por janë gjithsesi të mëdhaja krahasuar me ato që ne konsiderojmë si parti të madhe. Të gjitha kanë qenë në krah të qeverisë në mënyrë publike dhe nuk kanë ngritur problemin e një skenari. Skenarin e kanë ngritur publikisht si çështje Vladimir Zhirinovski në Rusi. Qëfar pasojës do të kete gjithë kjo? Tani, sigurisht,
ka një sër elementësh të drejtave që shkelen, pra gjithçka duket sikur në Turqi vlon. Çfarë do të ndodhë me Turqinë në të ardhmen? Natyrisht krusti i shtetit është i tillë që nuk pritet të trajtohet në mënyrën demokratike, po themi klasike, aq më tepër një vend si Turqia. Po gjithsesi Turqia mbetet një vend demokratik pavarësisht se në shumë raste të drejtat e njeriut edhe janë shkelur. Do të aty bëhen realisht zgjedhje. Po kjo parti që është aktualisht në qeverisje vetëm para pak kohësh i humbi zgjedhjet përballë opozitës, një bloku 60%-sh, po themi, dhe vetëm për shkak se opozita nuk arriti të bashkohet në atë 60%-sh, partia në qeverisje arriti që të rimarë forcat në zgjedhjet përsëritura, pra atje ka zgjedhje, nuk është si në Rusi, apo si diku tjetër. Erdogan ka krijuar edhe një pushtypje, sigurisht në bazë të rezultateve të zgjedhjeve, që është një lider që e voton populli. Pikërisht, votohet, është e vërtet kjo. Po ashtu, të gjithë këta njerëz që goditen, po themi, nga politika, qofshin këta ushtarak, qofshin akademik, qofshin gazetar, çfarë do që të ndodhi, do të hetohen, po do të shkojnë në gjyq. Dhe ose do të dalin të pafajshëm që në hetime, po gjithsesi do të kenë një proces. Dhe në një masë të madhe, siç ka ndodhur dhe më herët, këta mund dalin dhe të pafajshëm. Pra do të ketë një proces. Natyrisht, Erdoani është e vërtet që është ngritur shqetësimi që po bëhet gjithmonë më autoritar, po shqetësimet ngjashme nga një herë janë edhe të egzageruara. Në Evropë të gjojmë shpesh që edhe Viktor Orbani në Hungari është diktator, apo diun çfarë, do të thënë, ka çdo vend specifikat e ti kulturore, rrethanat e ti të caktuara të kulturës politike, historike dhe një numër përgjegjësisht apo trysnisht caktuar nga jashtë, nga brenda, të cilat imponojnë zgjidhje që në pamje të parë mund duken të papranueshme për dikë që e shikon nga jashtë. Unë kam besim se Turqia, pa dashur të shpreh ndonjë besim, po themi, evolucionar në kuptimin që po shkohet drejt diçkaje dhe nuk ka rrugë, çdo rrugë ka kthim. Vetë grusti i shtetit tregoi që gjithçka mund ndodh. Në rastin e Turqisë nuk eci në Egjipt, eci u kthye mbrapsht, pra çdo gjë kthehet. Por bindja ime është që Turqia për te problemeve që ka tani do të ecë drejt një stabilizimi pas kësaj situate dhe mbase edhe ai që konsiderohet armiku numër 1 i qeverisë, Gyleni, po themi dhe lëvizja e tij gyleniste, nuk do të shkojnë drejt asgjësimit. Pra në rast se bëjmë fjalë që Gyleni dhe lëvizja Gylen kanë mbështetur një numër iniciativash në arsim, në media, etj. Kjo do të çojë, domethënë përpjekjet pas grusit të shtetit do të çojnë në reduktim të këtyre iniciativave, por nuk do të shkojë drejt një asgjësimi. Fitoi Erdogan përsëri. Ose të faktën filozofia e tij, nuk po flas individualisht, megjithëse mund të shihet edhe kështu. Unë do të thosha individualisht për momentin, sepse filozofia do të duhet kohë që të kuptohet dhe të njihet. Ne për momentin vetëm jemi duke parë atë çfarë ndodh. Dhe mund të themi që po, edhe këtë betejë e fitoi Erdogan, por është një luftë e gjatë, le të themi, nëse do ta konsideronim luftë. Politika ka gjithmonë këtë karakteristikë që zgjidhjet që ofroni katë përkohshme, veçanërisht kur lidhen me individ caktuar. Erdoani, çfarë do që tjetë, do të ketë një mandat të kufizuar edhe në rast se bëhet president me të drejtat zgjeruara si mbas një sistemi presidencial. Do zgjidhet një mandat, do të zgjidhet dy, më tej nuk zgjidhet më. Në rast se do ta shihnim, po themi, pushtetin e tij të shtrirë në afat të gjatun, do të thosha që ai e ka një cak, e ka një afat. Ndërkohë që në rast se do t'i referoheshim faktorit Gülen, ai si faktor ka ekzistuar prej më shumë se 30 vjetësh apo 40 vjetësh,
dhe do të vazhdoj të ekzistoj përsëri, diku hollow, diku trashu, do të jetë gjithmonë i pranishëm. Thashë në fillim ju keni sjellë në Shqip dy botime shumë interesante, dy po e themi pak a shumë historinë e përmbledhur në dy vëllime të Turqisë. Perandoria turke dhe rënja e perandorisë turke. A mund të hiqen paralelizma sot, a mund të themi që perandoria moderne turke që ndërtoi Kemal Atatürk është po themi krejtësisht e rënuar tani. Ishte e pamundur që ajo çfarë ndërtoi Mustafa Kemalit qëndronte si filozofi deri në ditët e sotme, për shkak se ai nuk është se po themi spiku diçka të vetën. Modeli që ai ndërtoi Republika e tij pra, ishte moniste, pra me një parti, pavarësisht përpjekjeve të caktuara që bëri për ta bërë pluraliste, po në fund fare nuk ja doli, po themi, ose nuk e pati vullnetin e mjaftueshëm. Ishte etatiste dhe etatizmi sot ka dështuar. Padyshim. Ishte nacionaliste deri në shovinizm në momente të caktuara. Pra, drejtoi kundër popullsisë kurde dhe popullsive të tjera jo turke. Pjesë që ka mbetur. Pjesë që ka mbetur. Në këtë filozofi. Por që sot po shihet ndryshe, pra qeverisja e Erdoganit për këtë ka merit, që për shkak të ushqyerit të një besimi fetar të përbashkët, ka synuar që të shikoj vlezër tek kurdët për Turqit dhe anasjeltas, dhe ka ofruar mundësi të hapjes kulturore, sot nuk është më ndaluar që në zonat, në hapsirat ku jetojnë kurdët të flitet gjuha e tyre, deri diku të shkollohen pjesërisht në gjuhën e tyre, ka një kanal televiziv në gjuhën kurde, gjëra që në konceptin qemalist do të ishin plotësisht pranueshme. Në konceptin qemalist, kushdo që jeton në Republikën e Turqisë është turk. Qofshin edhe ata shqiptarët që përmenden shpesh. Po ashtu, ndoshta ai republikanizmi është i vetmi që ka mbetur ndër ato parime. Gjithsesi, nëse ka përcim qemalizmin si një tog strikt parimesh konkrete të asaj kohe, që ndoshta u morën edhe nga diktatura të caktuara në Evropë, që gjithsesi është e kuptueshme që u morën që andej, se mund të merreshin edhe nga Rusia Sovjetike, me plane 5 vjeçare, diçka u morë edhe nga Rusia Sovjetike. Sidomos ne e dimë mirë për këtë pjesë. Por gjithsesi, objektivi i asaj çfarë ishte Turqia Kemaliste, ishte një vend i zhvilluar, një vend i hapur ndaj perëndimit, një vend partner me perëndimin, një vend që do të ishte në gjendje të konkuronte, të garonte me vendet perëndimore, qoftë drejtim zhvillimit ekonomik, qoftë aty kulturor. Dhe unë do thosha që në këtë aspekt, ajo frymë nuk ka rënë. Pra na se do të flasim për atë që John Rawls i thotë overlapping consensus, consensus i mbi vendosur mes qemalizmit të madh, të lartë, po themi jo aty të ultit, strikt, konkret. Pra qemalizmit dhe asaj çfarë përfaqëson Erdoani si islam politik apo islam demokratik apo çfarë do që thuam, një ideologji po themi që konvencionalisht mund ta quajmë si duam, dhe që ndoshta në një kohë të caktuar do të marrë një emër. Pra ky konsensusi i mbi vendosur mes këtyre dy frymave, ajo prerja po themi e përbashkëta e këtyre është pikërisht kjo. Pra, përpjekja për të pasur një Turqi të fort, që aktualisht është më e fort ekonomikisht, është më e qëndrushme në raport me skuar. Po, një perandori? Një perandori, natyrisht që jo, por perandorin mund të kryojnë rrethanat tjera. Ajo pasaj lidhet me atë çfarë po ndodhë në Siri, në Libi, në Irak. Kemi parasysh që perandoria Osmane ka qenë e shtirë atje, Turqia ishte larguar që atje, aktualisht Turqia ka hedhur syt atje. Tashmë atje ka aktor të tjerë shumë të fuqishëm si Rusia dhe Perëndimi. Por njerëzit atje, shoqëria atje shikon te Turqia një model. A është Turqia të shoh drejt asaj që po thoni ju dhe apo ta mbaj ende shikimin drejt Perëndimit ku shpeshherë ka tentuar, por ndoshta jo sa duhet,
ndoshta edhe për merit të perëndimit që nuk e ka qasur aq sa duhet Turqinë. Po, në një farë mënyre, perëndimi nuk e ka qasur Turqinë saq duhet, duke u munduar që ta mbaj larg po asta alertik. Që mos i shkojnë në Siri. Po, që mos ti shkojnë në Siri, që ai ka qenë synimi. Dhe pasi kaluar një kohë gjatë, tashmë ky është problemi që Turqia po sheh drejt Siris, po jo thjesht sepse në perëndim nuk ka gjetur asgjë. Pra Turqia në vazhdimësi ka qenë në përpjekje për të integruar në Bashkimin Evropian, edhe tani që Bashkimi Evropian po tregon shenja shpërbërjeje apo rrezikimi. Turqia nuk është se ka kërkuar që të ndërpres përpjekjet e veta, po gjithsesi është ftohur me perëndimin në një farë mënyrë, duke menduar se tashmë atë mirëqenje që njerëzit synojnë të arrijnë përmes perëndimit, apo ato liri, ato çfarë filozofia e perëndimit ka si objektiv, Turqia mund ta arrijë duke pasur edhe një marrëdhënie tjetër me perëndimin, ndërkohë që interesat ekonomike, po ashtu edhe në rast se do të përdornim një shprehje, ato po themi struktura matriciale, pra diçka që mund të lidhet edhe me lindjen, edhe me perëndimin, pra Turqia e gjendur jo thjesht mes perëndimit dhe lindjes, por e shtrirë në të dyja njëkohësisht, diku me atë dëshirën për të qenë integruar. Dhe kjo është edhe fati dhe mallkimi i Turqisë. Pikërisht. Pra, diku me idenë për të qenë integruar dhe për të bërë pjesë e një elite globale, dhe diku për të dhënë një dorë dhe për të afruar ato shoqëri cilat kohët e fundit në me pranverën arabe treguan se ndiheshin afër Turqisë dhe që një ditë prej ditë shumë mirë mund të pyesin pse i kemi ne këto kufit, do të thonë që nga ajo marrëveshja Sykes-Picot ose votuam gjë me referendum ne atë marrëveshje, çfarë ndan një sirian nga një libian? Dhe në rast se konceptohet që kemi një marrëdhënie të veçantë me Turqinë që po themi këta njerëz i pranon qoftë si refugjat, qoftë përmes ndihmave humanitare që dërgon atje, ka ndërtuar një marrëdhënie të veçantë. Nuk është çudi pra që dashje pa dashje tek ajo perandoria, po themi, mund të vijë ndoshta jo në mënyrën që ka qenë, me ushtri, me jatagane, me di, apo siç e përfytyrojmë ne ndoshta, sepse edhe përfytyrimi ynë është i tillë, por në fakt si vjen historia e rënjes perandorisë osmane në librin e sapo sjellën, pa ka pa kohë që keni sjellën në Shqip me Shpinë Botuese të Turia. A, me Shpinë Botuese të Turia, atëherë është një libër tjetër ai që po flasim, është ky Shpinë Botuese të Turia është një çik. Ju keni sjellë të dy elementet pra atë të historisë perandorisë osmane. Po, po bëhet fjalë për dy tekste. Teksti i Shohut, Perandoria Osmane, fillimi rënja të Turqia moderne, dhe periudha klasike e Halilin Alxhokut që është botuar nga Shpia Botuese e Turia, ajo është pak më e vjetër. Dhe ajo merret me fillimin e rënjes, por nuk i shkon deri në fund, dhe natyrisht që e shikon herë. Okej, mendova se ishte edhe kjo e Shpisë e Turia. Okej. Rënje e perandorisë, çfarë do të thotë në këndvështrimin, mënyrën si është sjellë në atë botim dhe që ju e keni përkthyer. Rënja e perandorisë. Se duhet ta lidh nëse lidhet me një farë parashikimi për rënjen e sotme, pra ata asaj që tenton të ndërtoj Turqia, po asnjëherë nuk po arrin dot ndoshta ta rikthejë edhe një herë imazhin e një perandorie. Rënja e perandorisë ka ardhur gradualisht si rudhje. Dhe me sa bisedoja një herë me një profesor në Universitetin e Stambollit, ai më thoshte këtë që natyra e shoqërisë sonë nuk është e tillë që ti ka përdi revolucionet. Pra në rast se bëhet një grua shteti, shoqëria priret që të kthehet dal nga dal atje ku ishte, duke i rindërtuar institucionet pak sot e pak nesër dhe del atje ku ishte, derisa detyron një grua shteti prapë. E njëjta gjë edhe kur flasim për rënjen e perandorisë. Para se të vim tek masakrat që quan shpërbërjen e saj të plot,
Më tepër se sa me një vepër historike, unë do ta lidhja me një roman historik që kam përkthyer së fundi, Marmaduke Picked Whole, shkruan The Early Hours, orët e para e titullon ai romanit, në fakt ai referohet orëve të fundit perandorisë osmane, është anglez, dhe ai përmend reformat e John Turqëve. John Turqit besonin te perëndimi, besonin fuqishëm, tek Anglia kryesisht. Thoshin që në momentin që ne rrëzojmë despotizmin e Sultan Hamidit dhe bëjmë një numër reformash, si heqjen formale të sklavërisë, heqjen e armëve e tjere, atëherë neve Anglia do na mbështes. Zgënjimi i tyre ishte shumë i madh, kur pasi erdhën në pushtet dhe i bën këto gjëra, nuk e gjetën mbështetjen e pritur. A ka shumë mund të heqim paralelizma mes John Turqëve dhe Erdoganit sot, pra ose më saktë asaj çfarë përfaqëson Erdogani sot? Pikërisht, pra nëse kemi parasysh vitet e para të pushtetit të Erdoganit. Patyshim, para, se tani sigurisht pushteti bën veten e i ndryshon rrugët. Patjetër, por nëse kemi parasysh vitet e para të qeverisjes së Erdoganit, kemi një qeverisje që çonte drejt integrimit në Bashkimin Evropian, reforma pas reformash. Njësoj si John Turqit drejt Anglisë. Po, dhe perëndimi kishte fjalë të mira për të thënë, por ndoshta edhe fjalë të mira dhe gurët në trast, mund të themi, se gjësu jepte. Dhe rasti i Qipros ka qenë shumë i veçantë, pra bën presion që Qiproja të bashkohet. Dhe u pranua në një farë mënyre, Erdogan i pranoi dhe koston e brendshme që të konsiderohej si tradhtar. Dhe u bë një referendum. Dhe referendumi nga grekët rrëzohet, ndërsa nga turqit e Qipros pranohet. Perëndimi pati shumë fjalë të mira për të thënë për turqit dhe për Erdoganin. U shpreh në mënyrë negative për grekët, por në fund fare Qiproja greke tani është në Bashkimin Evropian, ndërsa Qiproja turke jo. Dhe embargoja vazhdon etj. Dhe në tërësi pra gjithçka ka vazhduar si ka qenë dhe një nga arsyet sepse edhe Turqia ndoqi pastaj një kurs të vetin mund të jetë dhe kjo që te perëndimi nuk e ka gjetur atë që ka shpresuar. Ndoshta John Turqit u tërhoqën pak më vonë, Erdoani u lodh më shpejt. Profesor, faleminderit për këtë bisedë shumë të këndshme. Faleminderit juve. Miq, faleminderit edhe ju që na ndoqët. Sigurisht historia turke vazhdon, akoma nuk e ka zgjidhur këtë dilemën shoh ma tan kufiri drejt Sirisë apo ta mbaj ende mendjen drejt perëndimit siç e nisi Erdogan. Mirupafshim tani këtu.